Kombëtarja shqiptare vion të stërvitet intensivisht në kuadër të dy ndeshjeve kualifikuese për në Katar 2022. Vëmendja maksimale e kuqezimve është tek dueli i parë ndaj Hungarisë këtë të shtunë, për të cilën dy futbollistët e kombëtares, El Seit Hyse dhe Sokol Cikalleshi, u shprehën besim plot se fitoria nuk është e pamundur. Në konferencën për shtyp, bomberi nga Kavaja tregoi se objektivat e skuadrës janë maksimale dhe për këtë do të luftojnë deri në minutën e fundit. Janë dy ndeshje tani që janë mjaft të rëndësishme për ne, sepse na tregon neve që jemi mund të qëndrojmë brenda objektivit deri në fund apo mund të mendojmë diçka tjetër. Por duke qenë se jemi përpara këtyre ndeshjeve, ne jemi të fokusuar arritjen e dy rezultateve pozitive që mund të na dërgojë edhe në botror. Edhe El Seit Hyse i tregoi se djemt janë gati për ndeshjen, derisa kur e pyesin për Polonin, ai përgjigjet: Jemi duke përgatit këtë ndeshje në sa më mënyrë më të mirë të mundshme dhe besoj që jemi gati për këtë ndeshje. Me Polonin kemi gabuar, ne kemi thënë dhe ndeshjen e kur mbaroi ndeshja e thamë që kemi gabuar në disa raste. Po, si sa është parë, ne kemi studiuar Hungarinë, sepse me të vërtetë është një ndeshje që po se fitojmë këtë, pastaj me Polonin është çik më ndryshe. Kombëtarja shqiptare luan këtë të shtunë me Hungarinë në stadiumin e Boshatisur në Budapest dhe 3 ditë më vonë pret në Tiranë Poloninë. Pas 6 ndeshjeve, kuqezinë mbajnë vendin e dytë në grup me 12 pikë, një më shumë se polakët e vendit të tretë.